أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمد لله تعالى على نعمائه، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين. بلزر تداشر بسمتار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. لوسم زوتن ذو الجلال شن كتموت رمضان تناشتن إيمانن تناشتن فديسي من تون بربال كتيا جريمة ماض بربال كتي موية ماض تبكور. لوس زوتن شا تنابغتاي نيفة يوفة دجوة سندروار me të mirat e ti. Ramazani, medrese e madhe, shkollë e madhe, mësime të pafund, vetëdijësime të mëdha gjatë këtij Ramazanit, Zoti i Dhulxhelal ka bërë për muslimanin stacione freskimi. Prej stacioneve freskimi të zemrës së muslimanit është edhe Ramazani. Ideja në këtë Ramazan, në këtë stacion freskimi, është si ta vetëdijsojmë vetveten në ngritje shpirtërore, intelektuale e tjera. Sa i përket vetëdijsimit shpirtëror, Zoti Dhulxhelal, sikur që Allahu dëshiron prej ne që të vetëdijsohemi ne përballë tij me një vetëdijsim adhurimi, të jemi më adhurues në Ramazan. Pra ideja e adhurimit, që të jesh sa më adhurues, vllai dashur dhe motër e nderuar, mesazhi i këtij Ramazanit është të jesh vlla apo motër adhurues i madh në Ramazan. Këtë e dëshiron Zoti shumë. Ndoshta është prej pikave më kryesore, më të para, që ti i qasësh Ramazanit me një adhurim, me një lutje që ti të vetëdijsohesh në këtë Ramazan në raport me adhurimin dhe të jesh adhurues. Transmeton Ibn Qayyim al-Jauzi nga Hasan al-Basriu. Thot Hasan al-Basriu, Zoti Dhulxhelal i ka zbrit në këtë univers, në këtë tokë, ka zbrit 104 libra të shajta dhe fletushka në përgjësi. Atë që ka përmbon këto 104 libra, i ka fut në 4 libra të shajta, të vrat, Zebur, Injil dhe Kur'an. Atë që ka përmbajnë këto 4 libra të shajta, i ka përmbledh në Kur'an i Kerim. Ndërsa, ajo që ka përmbajnë Kur'an i Kerimi, kuptimet e gjëra që përmbajnë Kur'an i Kerimi, sikur që i ka përmbledh në brenda një sure në Kur'an i Kerim. Ajo sure, ajo kaptin, është kaptina El-Fatiha, që të gjithë ne e këndojmë në për namazet tona. Ndërsa, ajo që a përmban kaptina El-Fatiha, thot Hasan El-Basri, e ka përmbledh Zoti në një ajet brenda në këtë sure, në brenda në këtë kaptin. Cili është ajo ajet? Ai ajet është Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty, o Zot, të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë dhe falje kërkojmë dhe mbështetemi vetëm tek ti, o Zot. Pra, ideja e vetëdijsimit të adhurimit dhe vetëdijsimit të mbështetjes në Zotin. Mesazh i madh del nga ky takim për mu, për ty, vlla, dhe për ty, motër. Bëhu në Ramazan adhurues i lartë, që të arrish dashurinë e Zotit, sepse e tër ajo që ka kriju Zoti dhe tër librat e shajta, sikur që Zoti i ka bërë të gjitha këto vetëm për një çështje. Ajo është adhurimi ndaj Zotit, të jemi adhurues. Toka, malet, detrat, qejt, krijesa tjera, të gjitha po e lartësoj kanë Allahun dhe po jetoj kanë adhurimin dhe qenë kanë adhurues ndaj Zotit. Atëherë edhe ty ta ka mundësu Zotin në këtë Ramazan, në këtë stacion freskimi, që të bësh një adhurues dhe të vetëdijsohesh shumë në këtë drejtim. Të dallohesh në këtë Ramazan prej muajve tjerë, por edhe prej viteve të tjera, me një adhurim të veçantë. Sepse kështu ti arrin edhe tek dashuria e Zotit ndaj teje. Por a thu, nëse ti arrin tek dashuria e Zotit ndaj teje, çfarë ndodh me ty? Dëgjoj mirë se çfarë ndodh me ty. Thot Zoti, thret Zoti në audiencën e tij Xhibrilin dhe i thot: "Ja Xhibrilu, in yuhibbu fulanan, un e dua filanin dhe të përmend ty vëlla me emër dhe ty motër. Duaj edhe ti." Gjibrili a.s. fillon të dojë ty, dhe a i thret në banor të qejve dhe i thot:
Zoti po e don filanin, duen edhe ju. Dhe kështu me radhë, hadith është i njoftur, zbret pranimi i Zotit në tokë, njerëzit të dëshirojnë edhe ty, dhe je i pranuar tek njerëzit pastaj. Kjo është ai mesazhi i madh dhe vetëdijsimi i madh që mund ta nxjerrim nga ky takim. Pra bëhu adhurues i madh në këtë Ramazan, sepse shansat e ka ardhur ty dhe mua. Atëherë mos e lësh asnjë ditë dhe asnjë minutë të këtij Ramazani duke lut Zotin dhe duke u mundu me tërë forcën që të vetëdijsohesh përballë këtij raportit, raportit e adhurimit mes teje dhe Zotit, që të jesh adhurues i madh, që të arritësh kënaqësinë e Zotit ndaj teje. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.